Gras pranon pjesërisht kërkesën e Lëvizjes Socialiste për integrim për hapjen e kutive të Beratit, rrëzohen ankesat e PD-s për marrjen e provave shtesë. Kreu i Këshillit Kombëtar të PD-s Bujar Nishani vendosur për largimin e Lul Zimbashës nëse partia nuk ringrihet, socialistët mbeten në pushtet 20 vjet. Marius Dema, i cili qelloi për vdekje shokun, shfaqet i përlotur në seancë, vrapa aksidentalisht vëllain tim që gata lënë në masën e burgut. Rritë ndjeshëm rastet e dhunës në familje, shtohen edhe kërkesat për divorcë në gjykatë, ekspertët fajsojnë policinë për neglizhim të denoncimeve. Ushtria izraelite bombardon në kampin në Gaza, vriten 10 palestinez mes tyre, gra dhe fëmijë, militantët e Hamas kundër përqiqen duke lëshuar raketa. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Komisioni Ankimimeve dhe Sanksioneve vendosi të pranojë pjesërisht kërkesën e Lëvizjes Socialiste për integrim për Beratin. Të hënën pritet të merret një vendim i dytë i cili mund të çojë drejt hapjes së një pjese të kutive të këtij qarku. Nga ana tjetër, KAS rrëzoi kërkesën e Partisë Demokratike për prova shtesë mbi pretendimet për vjedhjen e votës. Materialet zgjedhore të qarkut të Beratit do të jenë të parat që do të shqyrtohen në cilësinë e provës zgjedhore nga Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve. Me shumicë votash, ky i fundit vendosi të pranojë pjesërisht kërkesën ankimore të Lëvizjes Socialiste për integrim, për të vlerësuar të dhënat e administruara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për më shumë se 20 qendra votimi në qarkun e Beratit. Marrjen kryesisht në cilësinë e provës, të dokumentacionit dhe materialit zgjedhor që ndodhet në kutitë. Pretendimi i LSI-s është se në këto qendra votimi janë regjistruar paregullsi, si identifikimi i një numri më të madh fletësh votimi se i zgjedhësve, apo mungesa e regjistrit të zgjedhësve për të vërtetuar nëse janë votues të asaj qendre apo të një tjetre. Sipas provave që zotëron LSI, ato çuan në tjetërsimin e vullnetit politik për qarkun e Beratit. Për secilin qendër votimi, pesantarët e KAS do të shqyrtojnë prova si listën e zgjedhësve, kuponat e gjeneruar të zgjedhësve nga pajisja e identifikimit elektronik, tabelat përmbledhëse për votën e dhënë për subjektet politike dhe kandidatët për deputet, apo çdo rast tjetër mbi ecurinë e procesit zgjedhor. Shqyrtimi të dhënave në cilësinë e provës zgjedhore pritet të kryhet të hënën, pasi KAS-i i dorëzohet i gjithë baza materiale nga KQZ. Pas vlerësimit të tyre dhe nëse do të vërtetohen pretendimet e LSI-s, KAS pritet të marrë një vendim të dytë, që me gjas do të shkohet drejt hapjes së kutive të votimit dhe rinumërim të vullnetit politik për qarkun e Beratit. Për të dytën herë pas gjirokastrës, KAS refuzoi kërkesën e Partisë Demokratike për të marrë prova shtesë nga institucionet shtetërore dhe vendore mbi vjedhjen e votës dhe tjetërsimin e vullnetit politik. Partia Demokratike i është drejtuar zyrtarisht institucioneve për të kërkuar këto prova, por prova të cilat demaskojnë sjelljen e paligjshme dhe tërësisht të vënë në shërbim të partisë në pushtet të gjithë institucioneve të shtetit shqiptar, sigurisht ato nuk janë vënë dhe nuk besoj se do të vijnë ndonjëherë në dispozicion opozitës. Kjo vendimarrje konstante për të mos administruar provat që ne kërkojmë, shkon në drejtim të kundërt të transparencës procesit zgjedhor. E vetmja kërkesë e demokratëve e pranuar nga KAS dhe konkretisht nga dy antarët e saj, Ledjo Brau dhe Elvis Çefa, ishte sigurimi të dhënave nga pajisjet e identifikimit elektronik për të parë nëse në qarkun e Beratit janë regjistruar raste të votimit të dyfisht apo familjar. Kreu i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike është i vendosur për t'i kërkuar nesër band për band Lul Zimbashës dorëheqjen. Bujar Nishani është takuar me antarësinë në Korçë, ku ka shpjeguar misionin për ngritjen e partisë. Sipas ish-presidentit, nëse Basha nuk merr përgjegjësinë për humbjen, socialistët mund të qëndrojnë në pushtet edhe 20 vjet. Një ditë para përballjes me Lul Zimbashën, forumet drejtuese grupimi për PD-n ka takuar demokratët e Korçës për të diskutuar aksioni politik për ngritjen e Partisë Demokratike pas procesit të 25 prillit. Kryetari i Këshillit Kombëtar të PD-s, Bujar Nishani, theksoi se Partia Demokratike i humbi zgjedhjet parlamentare. E lideri i opozitës Basha duhet marrë përgjegjësi për këtë rezultat, duke u larguar nga drejtimi i partisë. Dhe kur kemi artikuluar marrjen e përgjegjësive që fillojnë në radhë parë nga kryetari i partisë, zoti Basha, e kemi artikuluar si përgjegjësi politike. Dhe përgjegjësia politike e dorëheqjes në radhë parë është tregues simbolik e civilizimit, por është tregues edhe i përgjegjshmërisë. E mbi të gjitha, dorëheqja e përgjegjësit kryesor është tregues
që ti merë përsipër shërbimin e fundit publik ndaj interesit më madhor, që është interesi partisë. Është treguesi asaj që ti e konsideron interesin e partisë mbi interesin personal. Por grupimi për PD-n kërkon më shumë se largimin e Bashës, se Nishani ka bërë apel për një reformim tërësor të partisë më të madhe të opozitës. Në radh parë duhet bëhemi të vërtetë dhe nuk duhet jemi më fiktiv. Ne duhet bëhemi njerëzor dhe një hileqar. Dhe Partia Demokratike ka nevojë për një reformim të thellë dhe drastik në konceptin e imazhit, në konceptin e përgjegjësisë, në konceptin e strukturës. Nishani ka vënë dukje se nëse ky ndryshim nuk ndodh, atëherë Edi Rama do të fitojë sërish zgjedhjet. Qeveria aktuale rrezikon nëse nuk reagojmë dhe nuk e ndryshojmë rrënjësisht Partinë Demokratike, rrezikon të vazhdojë si partia e qëmotit të rri jo 8-12, po 30-20-25 vjet. Të ditën Partia Demokratike mbledh kryesinë e Këshillit Kombëtar, por herë të parë Lulzim Basha do të përballet me figurat kryesore që kërkojnë largimin e tij. Nesër Partia Demokratike do të mbledh Këshillin Kombëtar dhe kryesinë. Fokusi i mbledhjes së forumeve do të jetë pikërisht situata pas humbjes së zgjedhjeve të 25 prillit. Për herë të parë Lulzim Basha do të jetë përballë kritikëve që i kërkojnë dorëheqjen. Ne do të lidhemi tani me Edvin Kullurin, ishantarin e kryesisë së PD-s, një nga zërat kritik nga i zotit Basha. Zoti Kulluri, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë pristi të ndodhë nesër në mbledhjen e Këshillit Kombëtar dhe kryesisë? Nesër së pari pres që të ketë një debat. Në Këshillin Kombëtar janë disa prej firmëtarëve të grupimit për PD-n, si zoti Nishani, që është kryetari i Këshillit Kombëtar, i cili fatkeqësisht është njoftuar nga sekretari i përgjithshëm për mbledhje, çka është krejtësisht anormale dhe jo serioze, pasi dy se zoti Nishani bashkë me zotin Basha që kërkonin mbledhjen e Këshillit Kombëtar, kështu e kërkon statuti. Së dyti dhe zoti Ristani besoi, Fatbar Kadilli që ka shpallur kandidaturën, Indrit Hoxha, antar i kryesisë provit dhe në një kohësisht, dhe besoi dhe zëra të tjerë në ato 300 që për të vërtetë është e zgjedhur në masën 9% nga Lulzim Basha, jo e zgjedhur nga, po themi, nga kuvendi i Partisë Demokratike. Pres debat, sepse humbja e 4 radhazi elektorale në ndërtimin e Bashës dhe e 5-ta e PD-s, po kemi parasysh të humbjen e vitit 2013, tashmë e kanë kthyer situatën nga dramatike në vitin 2017-2019 në tragjike, në kuptimin që Partia Demokratike nuk ka më luksin as edhe një sekond që të tolerojë një mos largim të zotit Basha dhe mos hapim një separe zgjedhjeve parti dhe mbi të gjitha një reformimi të thellë Partisë Demokratike, siç e tha zoti Nishani, që për cilën kam 4 vjet që flas, për t'i dhënë pushtetin real në parti dhe jo nëpërmjet imazhit dhe propagandës, antarësisë partisë, strukturat partisë nga seksioni më i vogël tek Këshilli Kombëtar apo kuvendi i partisë, aty ku njerëzit duhet të dëgjojnë, por mbi të gjitha aty ku njerëzit duhet të dëgjohen, të debatojnë, të flasin, të diskutojnë dhe të jenë pjesë reale e vendimarrjes. Më në gënjeshtra. Për të hedhur hi syve demokratëve dhe askujt tjetër, kjo parti nuk mund të vazhdojë më. Mos harroni gjë. Edhe Ramiz Alia e kuptoi në vitin 91 që Partia Punës nuk kishte asnjë ardhmë. Ndaj organizua atë kongres të punës, Partisë Punës dhe të parë të Partisë Socialiste, në cilin u nënshtruan një transformim historik, por që duhet shërbej tek e fundit si shembull dhe sot për Edi Ramën dhe Lulzim Bashën se si një parti duhet reformohet. Ne që kemi rrëzuar komunizmin, mos e rrëzojmë dot një kryetar që humb 5 parëzgjedhje, mos e rrëzojmë dot autokracinë në parti, dhe mos e rrëzojmë dot arbitraritetin e përsëritur, na vë në një pozitë shumë të vështirë përpara shoqërisë shqiptare dhe kjo është arsyeja mendoj kryesore që Partia Demokratike nuk ka marrë dot një vot më shumë se Partia Socialiste këto zgjedhje. Pas 4 betejash të cilat i ka humbur Lulzim Basha, mendoni se mund të ketë një moment të reflektimi ose një moment dorëheqje apo ky është një opsion i cili nuk parashikohet fare në mbledhjen e nesërme? Kjo kërkon të kesh pak cip edhe koshiencë, edhe ndërgjegje. Unë mendoj që zot Basha këto dy elementi i ka munguar, tërësisht dhe nuk besoj që njeriu në moshën 47 vjeçare ndryshon. Por, unë shoh shumë për te personit Basha, shumë për te asaj kryesi dhe ati këshirë kontarë. Unë shikoj të ardhmen e PD-s që nuk është e rezikuar më. Është e vullosur për të degraduar një parti të dytë të përhershme, pse jo, ma ca vitesh dhe të tretë nëse vazhdojnë me këtë tendencë të jetuarit një iluzion, të luftës në mollit e erës,
dhe të asaj video e pike që ju keni parë një debat ku unë fatkesish kam qenë dhe pjesë, se si mas do humbje zotria fillon luftën e ti me mollin të erës. Se nuk e ditë këtë mundur kundështarin në njëherë. Bashkë ka nisur një tur takimesh në bazën e partijës ku ka deklaruar se nuk e njeh rezultatin e zgjedhjeve, por nga ana tjetër opozita do të hyjë në parlament. Si shikoni këto dy deklarata kontradiktore? Si gjithmonë. Do të thënë, kjo është Lulzim Basha. Do të thënë, shiko, të gjitha televizija janë në funksion të karrigës tjetër të pushtetit i ekonomik që kanë këto parti politike. Ne ju të themi ca gjëra trop siç janë. Ky njeri është korruptuar në opozitë. Dhe e dim tani gjithë shqiptarët mandatet ekonomike që ka ai dhe familja e tij në pushtetin edhe me ata që ai akuzon për oligarkë. Kështu që këto lëvizje janë lëvizje boshe, janë lëvizje për të kënaqur disa njerëz që adhurojnë pa kushte çdo kryetar që mund të jetë në krye të partisë, por kjo nuk është shumica e anëtarëve të Partisë Demokratike, nuk është perceptimi i shumicës tyre që luftojnë, përpiqen me idealizëm që të ndryshojnë qeverisën e vendit. Dhe ndryshimi i qeverisës së vendit nuk mund të vijë përmes autoiluzionit dhe gënjeshtrave ndaj vetvetes. Shoqëria shqiptare është bërë indiferente ndaj këtyre gënjeshtrave të rëndomta, dhe nuk ka më kush interes asnjëri normal të serioz në këtë vend të shohë këto ture me ca djem dhe vajzat e reja që nuk e di a e kanë dhe votën e tyre në kutinë e votimit PD-n apo jo. Ka disa kemi një shkëputje të linjës, duke falendëruar kullurin për këtë lidhje me Skype dhe më tej me të tjera zhvillime. Vjeçari Marius Dema, i cili vrau shokun e tij, është faqur i përlotur në sallën e gjyqit, i penduar për ngjarjen e rënd, i u tha se gjithçka që ndodhi në lokalin e tij në Lajm pas 5 maji ishte aksidentale. Megjithatë, gjykata vendosi ta lërë në masën e sigurisë arrest me burg. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg Marius Demën, të riun që vrau me armë zjarri shokun e tij Mehmet Qema në zonën e 5 majit në Tiranë. Me kokën ulur dhe me slotësh, Dema është shprehur i penduar për ngjarjen e rënd, duke e konsideruar viktimën si vëllain e tij, ndërsa tha se ngjarja ishte aksidentale. Dema akuzohet për vrasje me dashje dhe armbajtje pa leje. Ndërkohë gjykata dha masën arrest shtëpie për Franklin Myftarin dhe Giuliano Koçin, ndërsa për Erlin Pekën, Blerim Hotin, Eder Pietrin dhe Marius Halilin masën detyrim paraqitje. Mehmet Qema u vra me një prumë nga shoku i tij Marius Dema, teksa ishin duke konsumuar alkool në lokalin e autorit. Qema u dërgua me urgjencë në spital, por nuk mundi t'i mbijetonte plagëve. Numri i personave të infektuar me COVID-19 vijon të pësoj ulje në vendin tonë, gjatë 24 orëve të fundit, afro 3400 testime konfirmuan 39 raste të reja, dërsa dy qytetarë nuk mundu të afitonin do të betejen me virusin, viktimat ishin të moshave 74 dhe 90 vjeç, qytetet me numrin më të lartë infektimeve janë Tirana, Shkodra, Fieri dhe Korça, aktualisht në spitalet COVID, situata vijon të jetë e qëndrueshme, ku po trajtohen 83 pacientë, nga të cilët 7 janë të intubuar. Pesë muajt e parë të këtij viti kanë shënuar rritje të rasteve të dhunës ndaj grave nga bashkëshortët e tyre. Kjo është reflektuar edhe në shtimin e kërkesave për divorc në gjykatën e Tiranës. Ekspertët ngrenë shqetësimin se policia neglizhon shpesh denoncimet e viktimave të dhunës. Rastet të dhunës në familje janë rritur ndjeshëm muajt e fundit, ndërsa nuk kanë munguar as ngjarjet fatale ku gratë janë vrarë nga bashkëshortët e tyre. Statistikat e gjykatës e Tiranës, nga 1 janari deri me 10 maj të vitit 2021, janë regjistruar 1226 kërkesa për zgjidhje martese, nga 840 të regjistruara në të njëjtin periudhë të vitit të kaluar. Togat e zeza kanë lëshuar gjithashtu 37 urdhra të menjëhershëm të mbrojtjes. Ka kërkesa të vazhdueshme nga gra që i drejtohen gjykatës për dëshimin e urdhit me njërshën mbrojtjes. Shtimi i dhunës në familje ka ardhur dhe si pasoje pandemisë gjatë kushteve ekonomike. Si pas juristës, problem është tërheqja denoncimeve nga gratë e dhunuara. Në momentin që bëhet kallëzimi ose kërkesa pranë gjykatës për dëshimin e urdhit me njërshën mbrojtjes, gratë në shumë raste e tërheqin. Mirë po dhuna vazhdon përsëri, arrim në ngjarje tragjike si ajo e Elbasanit. Por ekspertët ngrenë një tjetër shqetësim,
Sipas tyre, rastet e denoncuara shpesh nuk merren seriozisht nga uniformat blu. Jo në të gjitha rastet, denoncimet që viktimat e abuzuara, të dhunuara në familje, merren në konsiderat nga policia dhe kjo pastaj sjell më pas për shkallëzim dhe raste edhe më tragjike të dhunës në familje me pasoja të rënda për jetën dhe për shëndetin e personave të cilët janë të dhunuar fizikisht. Skenda i shton se efektivet e policisë duhet të trajtohen vazhdimisht për të menaxhuar këto lloj situatash. Duhet t'i kushtohet shumë rëndësi pjesës profilit psikologjik, por dhe integritetit moral dhe profesional të punojësve të policisë që merren apo stafat me trajtimin e rasteve dhe pritjen e denoncimeve të qytetarëve me qëllim që në momentin që një denoncim vjen të ketë vëmendjen e duhur të referohet më pas në prokurori. Nga ana tjetër, burgimi i burrave dhunues nuk ka sjellë rezultatet e pritura. Kemi patur recidivizëm, njerëz të cilët janë dënuar, kanë kryer dënimin dhe mbasi janë liruar sërish kanë përsëritur veprimin e tyre. Nuk është se kanë sjellë paralelisht parandalim të rasteve. Unë mendoj që është më e rëndësishme gjurmimi i rasteve. Përfshirja të dënuar në krimet e tjera pas lirimit nga burgu, vjen si rezultate mos funksionimit të sistemi të burgjeve, ku si pas kenda i mungojnë kushtet e stafit psikosocial. Sistemi unë i burgjeve ka një numër të kufizuar të kapacitetit akomodues, ka problematikat e ti në drejtim të infrastrukturës, në drejtim të faktit që nuk ka numrin e mjaftushëm të punojnësve social, të psikologve, të mjekve psikiatr, neurolog, që mundet të ofrojnë shërbime multidisciplinare ka shikëtyre njerëzve të cilët janë abuzues. Nga data 1 janar deri më tani, tre gra janë vrarë nga bashkëshortet e tyre. 28 vjeçaria Irvana Hyka, e cila ishte shtatzën u vra me thik nga burri i saj, në sy të dy fëmijëve të mitur të tyre. Fëllën Zashkira nga Kavaja u dojgje gjallë në automjet nga burri i saj, ndërsa Liliana Buzo u ekzekutua nga bashkëshorti i saj në derë të gjykatës Elbasanit, ku kishte shkuar për divorcin e tyre. Nën persona janë arrestuar të dështuar në Rinas, 6 prej të cilëve u kapun pas të tentuan të kalonin kufirin me test të falsifikuar të Covid. Sipas policisë, ta persona kishin si qëllim që të udhëtonin drejt Brukselit, Vienës dhe Romës, ndërsa do të përballet me akuzën për falsifikim. Ndërkohë, policia ka arrestuar edhe 3 persona të tjerë në Rinas për kalim të palishëm të kufirit. 3 të rinë po tentonin që të largoheshin drejt Britanisë së Madhe. Ulëmbarët shqiptarë dhe ata amerikanë janë zhytur në thellësi të detit në gjirin e Ducati gjatë stërvitjes Defender 2021. Pamje të ralla ku shihen edhe mbetjet e anijes Spot të mbytur në luftën e dytë botërore janë publikuar nga vetë ministri mbrojtjes Niko Peleshi. Stërvitja Defender Europe 2021 me polumbar amerikan dhe shqiptar është zhvendosur në një tjetër pik në Shqipëri. Këtë herë polumbarët janë zhytur në gjirin e Ducatit, ku uji i pastër ofron një pamje spektakolare. Ka qënë vetë ministri i mbrojtjes, Niko Peleshi, i cili publikoi videot ku duken polumbarët që notojnë në thellësinë e tabanit detar, ku ndodhet anija spitalore po e mbytur gjatë luftës së dytë botërore pasi u godit nga ushtria britanike. Kjo anije ndodhet në 16 metra thellësi dhe pjesa e pasme e saj arrin deri në 37 metra thellësi, shkruan ministri Peleshi. Shqipëria ka një rol të rëndësishëm në stërvitjen e NATO-s Defender Europe 2021. Kryeministri Edi Rama inspektoi punimet për ndërtimin e spitalit të ri të sëmundjeve të brendshme, pjesë e qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Investimi me vlerë prej 14.8 milionë euro pritet të përfundojë në fund të dhjetorit. Në shërbim të pacientëve që vuajnë nga patologji të ndryshme, do të jenë 271 shtretër të ndarë sipas raporteve. Spitali i ri i sëmundjeve të brendshme do të integrohet edhe me godinën e vjetër dhe do të jenë në funksion të njëra tjetrës për të përballuar çdo nevojë shëndetësore. Konviktet janë gati të presin studentët të cilët do të kthehen në auditore për konsultime. Drejtoresha e konvikteve në qytetin Studenti thot për Vizion Plus se kapacitetet akomoduese janë rritur ndërsa janë përmirësuar kushtet. Hapja e universiteteve për orët e konsultimeve do të kthejë në Tiranë një pjesë të konsiderueshme studentësh nga rrethet. Por disa të rinj nuk janë të kënaqur me kushtet e rezidencave studentore në të cilat akomodohen. Ndërsa të tjerë nuk e kanë mirë pritur vendimin për kthimin e pjesëshëm në fakultet në përfundim të vitit akademik.
varet, dhe me thënë, nuk është janë shumë të mira, por që, s'kemi kurim. Pse nuk janë shumë të mira, çfarë nuk kupton me këta? Po, I vetëmi konvikt që është mirë, është kjo ju, tjerat janë skandaloze. Ndërko që tyre muajve të pandemis s'ke shëndruar aty, apo jo, janë respektuar po. Masat e higjenizimit ose... Po, vesim maskave, që tjetër jo. Në është I pa vlerë, nuk është se ka në një vlerë tani. Me thënë, ato që duhet mërni, në baza që duhet mërni, nuk I morëm në shkollë, nuk I morëm me praktikë, nuk I morëm as me teori të mamë, thjeshtë zërës e hapëm Wikipedia, më ledzuam diçka edhe e lame aqë. Ndërka ishtë drejtoresha e konvikteve në qytetin studenti Anila Sheu, njofton se dyert janë të hapura për të pritur studentët të cilët do të kërkojnë të rikthehen. Sot rezident, qytetin studenti janë më pak se 1300 student që kanë frekuentuar mësimin online nga ambientet e qytetit studenti dhe që janë në marrëdhënie pune. Ne kemi qenë shumë vigilant dhe kemi qenë gati për të pritur çdo lloj kërkese nga secili student. Pagesat që studentët kanë bërë në fillim të vitit do të zhvendosen për periudhën që ata do të akomodohen në rezidenca sipas kërkesave të tyre. Të gjitha tarifat që studentët paguan në nëntorin e vitit shkuar, që do të fillon të viti I ri akademik që më pas u pezullua, pjesa me madhe studentëve nuk e kanë tërhequr këtë pagesë mbrapsht. Pjesa tjetër e ngrin këtë lloj pagese, në momentin kur ata do të dëshironin të ktheheshin, qoftë edhe për konsultime, apo seminare, janë të lirë në çdo moment që të qëndrojnë në qytetin studenti. Kapacitetet e konvikteve janë afro 4500 student, ndërsa regjistrimet për akomodime në fillim të vitit akademik ishin rreth 4100. Autoriteti rrugor njofton se duke nisur nga mbrëmja e të dielës do të devijohet lëvizja në tunelin Elbasanit. Kjo për shkak se do të lahen muret e këtij tuneli. Mësohet se punimet do të nisin nga ora 21 deri në orën 6. Sipas ARSH-s, lëvizja e mjeteve do të bëhet në njërin prej tuneleve, ndërkohë që në tjetrin nis larja. Ky proces do të përfundojë brenda një muaji. Automjetet do të duhet të lëvizin me shpejtësi të reduktuar, ndërsa do të ketë prezencë të policisë nga të dy anët e tunelit. Sporti shqiptar humbi këtë të shtunë një nga emrat e vetë më të mdhenja, Ahmet Golemi, një nga pionerët dhe emrat e shuar të boksit shqiptar nda nga jeta në moshën 85 vjeçare. Golemi e spikatë më së shumë ti në vitet 56 të shekullit kaluar, ku arriti të shpallej 5 herë kampion kombëtar. Falëture sukseseve e merituar disa nga titujt më të rëndësishëm mes të cilve edhe mjeshtër I madh, përveç se një sportisti madh. Ahmet Golemi do të mbahet më të edhe si shkrimtar, gazetar e mbi të gjitha komentator boksi. Presidenti Serbis ka deklaruar se ka pranuar të firmos dokumentin në samitin e Brdo-Brionit kundër ndryshimeve të kufive. Aleksandar Vučić ka konfirmuar se të hënën do të ketë një takim me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s për të ndaluar largimin e KFOR dhe UMNIK nga Kosova. Edhe Serbia është kundër ndryshimit të kufive në Ballkanin Perëndimor. Presidenti Aleksandar Vučić në një intervist për mediat vendase tha se në një dokument të propozuar nga samiti Brdo-Brioni, I cili është firmosur edhe nga presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, a I është dakordosuar se Beogradi kundërshton çdo ide që prek kufit. Ata më dërguan një propozim për konkluzionet e samitit I cili thot se ne të gjithë duhet të kundërshtojmë ndryshimin e kufive. Unë bërë një ndryshim të vogël dhe kjo tani është fair për ta. Më tej kreu I shtetit serb theksoj se do të pranoj këtë propozim vetëm me një kusht. Shtova vetëm një fjali ku thuet se po e pranoj, por vetëm nëse është në përputhje me statutin e kombeve të bashkuara dhe vendimet e çdo organi tjetër përkatës. Dhe kjo nuk do të pranohet, sepse kjo do të nënkuptoj Kosovën si pjesë të Serbisë. Vučić këtë të hënë do të takohet me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg për të parandaluar sipas tij largimin e trupave të KFOR-it dhe UMNIK-ut nga Kosova. Pas një mungese të gjatë për shkak të pandemis në pazarin e vjetër të Korçës janë rikthyer koncertet, publiku ka shijuar një mbrëmje të veçantë me serenatat korçare. Pazari I Korçës I rikthen gjallërinë qytetit përmes serenatave.
Artistët kanë çelur kështu sezonin e verës, pas një periudhe të gjatë pauze nga pandemia. Nuk mund të mungoni në këtë koncert emrat që identifikohen me serenatën korçare, të cilët të entuziazmuar, e cilësojnë këtë event si rifillimin e jetës artistike. Ky koncert pandeminë e mbaroi. Çështë kënaqësi. Natyrisht nuk ka mbaruar pandemia, por gjithë njerëz në shesh pozojnë sot. Edhe vëllezërit Endri dhe Stefi Prifti nuk munguan në skenë. Na ka munguar sa s'ka. Ne veja si peshku pa ujë, ne po skënduam, sigur nuk kemi ujë të pim. Skena është magji më vete. Ata që jetojnë e kuptojnë shumë më mirë, të që po të mund, është emocion, është nostalgji, është jetë. Kështu që të gjitha këtë bashku ne për një vit e dy muaj na kanë munguar. Koncerti me serenata korçare ka zgjatur për rreth 2 orë dhe publiku ka mbushur sheshin e pazarit të vjetër. Amfiteatri Durrësit hapi dyert për të mirëpritur shfaqjen Martesa e Çehovit në regjinë e Driada Dervishit. Komedia shënoi dhe fillimin e kalendarit të ri artistik. Një komedi e Çehovit riktheu gjallëri në amfiteatrin e Durrësit, i cili prej muajsh ishte i kyçur për shkak të pandemisë. Martesa bashkoi aktorët Gentian Zenelaj, Suela Bako e Amo Zaharia me trupën teatrore të Aleksandr Mojsiut për të sjellë në skenë një komedi që identifikon personalitetin e Anton Çehov, por që është pak e njohur nga publiku shqiptar. Dhe mendoj që një Çehov, i cili është në lartësinë e Shakespeare-it, që dim të gjithë, ishte idenë për ta sjellë. Besoj fort që pjesët e mira duhet të mbajtur në repertor, dhe Martesa është një pjesë e cila nuk ka arritur që të shfrytëzohet ai sa duhet. Arena e amfiteatrit ishte vendi i duhur për të rinisur jetën kulturore dhe kalendarin artistik. Amfiteatri Durrësit është një vlerë e paçmuar që ka jo qyteti Durrësit, por gjithë Shqipëria dhe shumë pak e shfrytëzuar. Për mua kjo është premiera e tretë që vendos në amfiteatr mbas Shakespeare-it dhe Plautit. Komedia Martesa në 2016-ën u vlerësua nga kritika në festivalin Coco Fest me 3 çmime të rëndësishme: regjia më e mirë, aktoria më e mirë jo protagoniste dhe çmimi i publikut. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë klikoni në adresën tonë të internetit dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë do të takojmë në edicionin e fundit informativ, deri atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Miropafshim.